19 korriku është data kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të përballen për të dytën herë në Bruxelles. Takimi i parë mes tyre nuk solli asnjë rezultat. E të njëjtin fund si në takimin e mëparshëm e pret përsëri analisti Adrian Çollaku. Ai do të pretendoj që shkoj atje, ta themi që dështoj sërish edhe ky raund, që të mos kemi parafrim dhe thotë që ja unë arrita që ta themi vendos kushte ose në kuptimin që ti paraqes Kosovën si një pol të barabart me Serbinë. Megjithatë, kështu nuk e sheh analisti tjetër Bardhyl Hasan Papaj. Sipas tij, pala kosovare ka qenë konstruktive dhe e përshtatur në dialog. Pala serbe, atë qasje kanë pas, kanë dhe do të kenë, duke akuzuar palën kosovare për vështirësitë në dialog, por me një qasje serioze të palës kosovare, unë besoj që edhe kjo do të vërtetohet dhe do të shihet edhe prej ndërmjetësuesve, përkatësisht prej Bashkimit Evropian, që nuk është faji Kosovës, por Kosova është një palë në këtë tryezë e cila duhet paraqes idetë e sajna, zërin e sajnë. Hasan Papaj thot se kërkesa e palës kosovare që mos të diskutohen temat të tjera pa largimin e strukturave paralele serbe në Kosovë, nuk janë veprime për zvarritje, por kërkesa të duhura. Pala serbe duhet të ndaloj investimin e strukturat paralele dhe duhet të shuaj këto struktura paralele. Unë besoj që është një strategji e duhur dhe e dobishme në këtë fazë. Por, si pas Çollakut, status quo-ja nuk mund të sjellë diçka të mirë për Kosovën. Pra neve na nevojitet domosdoshmërisht që të lëvizim tutje. Mirë, po tash është strategjia zotit Kurti kjo që do të na çojë tutje, nuk po shihet, sepse vetë fakti që ka nisë të vendos kushte, gjë që edhe shumica edhe nga ne analistët ose të thotë opinionistët kemi kërku, por tash duhet të analizohet sakt. Nëse është më mirë status quo-ja apo të ecim tutje, mendoj që zvarritja ndoshta do të na dëmtojë më shumë. Takimi i 19 korrikut ndodh pas takimit të Kurtit me Vučić më 15 qershor dhe pas takimeve të grupeve negociatore të dyja vendeve ditë më parë në Bruxelles.